50 fakte nga jeta e Ramiz Alis. Ramiz Alia lindi më 18 tetor 1925 në Shkodër dhe vdish më 7 tetor 2011 në Tiranë, pasi vuante nga një komplikacion në mushkëri, tremboembolia pulmonare. Ramiz Alia u varros në varrezat e Sharrës pranë gruas së tij, Semiramis Alia. Kjo ishte edhe dëshira e Alis. Ramiz Alia ishte ndër të rrallët politikan që jetoi 3 epoka në Shqipëri. Atë të luftës antifashiste si partizan, të sistemit komunist si kuadri partisë deri në udhëheqjes si gjithë sistemit, si dhe atë të demokracisë si president i parë pluralist i vendit. Detyrat më të rëndësishme të Ramiz Alis kanë qenë ajo e sekretarit të parë 1949-1955, ministër i arsimit dhe kulturës 55-58, antar i byros politike dhe sekretar për ideologjinë 1961-1985, deputet, kryetari i presidiumit kuvendit popullor 82-90, sekretari i parë i Partisë së Punës 85-91 dhe kryetari i Këshillit Presidencial 91. Ai u diplomua në shkollën e partisë në Moskë në 54-ën. Alia është një nga figurat më të rëndësishme të Partisë së Punës së Shqipërisë, i cili udhëhoqi Shqipërinë mes viteve 84-90. Gjatë kësaj periudhe Ramiz Alia ka kryer detyra të larta në drejtim të Partisë së Punës rrjedhimisht edhe të Shtetit Shqiptar. Pas zgjedhjeve të para shumë partijake në Shqipëri të zhvilluara më 31 mars 1991, Parlamenti i ri pluralist i dominuar nga deputetët e Partisë së Punës, më 30 prill 91 me propozim të Partisë së Punës e zgjodhi Ramiz Alin president të Republikës. Pas zgjedhjeve të parakohshme me parlamentare të 22 marsit 92, ku u fitoi koalicioni opozitës i udhëhequr nga Partia Demokratike, më 3 prill 92 Alia dha dorëheqjen nga posti i presidentit. Semiramis Gjuvani Alia, vajza e Aleksandër Gjuvanit, ishte bashkëshortja e Alis, me të cilën pati 3 fëmijë, 2 vajza, Zanën, Besën, si dhe një djalë Arbenin. Në prill të vitit 1985, Ramiz Alia është emëruar pasuesi i enverit në shtëpinë e këtij të fundit, kur mjekët i dhan lajmin se enveri vdiq. Haxhi Leshi në korridoret e vilës së Hoxhës në Tiranë i është drejtuar me fjalët "të rroj partia, të rroni ju shoku Ramiz", duke nënkuptuar se vendin e enverit mund ta zinte vetëm ai. Ramiz Alia ishte presidenti që firmosi ligjin që lejonte krijimin e partive dhe shoqatave politike. Ky akt i firmosur më 12 dhjetor 1990 formalisht i dha fund sistemit monopartiak dhe krijonte mundësinë e pluralizmit të partive dhe shoqatave të tjera në vend. Që nga rrëzimi i bustit të Enver Hoxhës më 20 shkurt 1991, shënoi edhe prishjen e marrëdhënieve mes Ramiz Alis dhe bashkëshortes së diktatorit, Nexhmi Hoxha. Dy njerëzit që mbajtën për 6 vite sistemin nuk folën më kurrë me njëri tjetrin. Për 40 vite me radhë do të ishte në krah të Enver Hoxhës. Të tjerë para tij e provuan të ishin në krah të diktatorit dhe nuk arritën të mbyllnin jetën me lavdi, ndërsa Alia jo vetëm ishte më i besuari dhe i mbijetoi intrigave të kupolës, por për 6 vite ishte edhe pasuesi i Hoxhës. Dy drejtuesit komunist, Alia dhe Hoxha, historia do t'i takonte në muajt e parë të vitit 43. Alia ishte 18 vjeç, ndërsa Hoxha 35 vjeç, në një shtëpi në Tiranë. Askush nuk di çfarë kanë folur për herë të parë, por aty do të niste historia e sistemit komunist në Shqipëri. Detyrën e parë si komunist e ka marrë në qytetin e Berantit. Me urdhër të Nako Spirut, ai delegoi të ngrej bazën e rinis në qytetin e Beratit, që nga ajo koha i merr pjesë aktive në rezistencën kundër pushtuesve fashist dhe më pas atyre gjerman. Pas vdekjes së Enver Hoxhës më 11 prill 85, Ramiz Alia u betua se do e mbante sistemin komunist për jetë. Në fakt ai e udhëhoqi vetëm për 5 vite, 11 muaj e 22 ditë deri në dorëheqjen e tij më 3 prill të vitit 91. Për 9 vite, nga 1982 deri më 1991, ka mbajtur funksionin e kryetarit të shtetit në regjim komunist. Në këto vite posti i presidentit funksiononte si organ kolegjal dhe quhej presidiumi kuvendit popullor. Alia e mori këtë post pas Haxhi Leshit. Ramiz Alia është presidenti i parë dal nga një parlament shumë partijak. U zgjodh në 30 nëntor të vitit 91 dhe e mbajti këtë detyrë për 11 muaj e 21 ditë deri në zgjedhjen e pasuesit të tij Sali Berisha më 9 prill 92. Është i pari zyrtar i lartë i komunizmit që pranoi të largohej nga pushteti me zgjedhje demokratike. Edhe sot zgjedhjet e vitit 92 mbahen më pak problematiket me gjithë tensionin që shoqëruan një eveniment të tillë. Alia dha dorëheqjen më 3 prill 92. Ka meritën se ndërimi i sistemeve nuk u polarizua në një shkallë të tillë që mund ta kthente atë në një luftë civile, edhe pse në këndvështrime të ndryshme. Akti i lejimit të pluralizmit me një vendim byroje tregonte një emancipim për gjithë vendet e Europës lindore. Lufta e klasave, ndalimi i fesë, kolektivizimi total i ekonomisë janë ndër gabimet e komunizmit në Shqipëri që janë pranuar nga vetë
ndërheqësi komunist Ramiz Alia. Në deklarata të ndryshme, Alia shprehur se nëse këto tre çështje do ishin realizuar në mënyrë më të butë, atëherë regjimi nuk do ishte kaq i ashpër. Ramiz Alia u akuzua për korrupsion dhe përdhunim të të drejtave njerëzore në vitin 93. Bashkë me të u arrestua Nexhmia Hoxha, Zulfta Ramizi, Hajreddin Shyti, Shefqet Peçi, Ariani Çela, Hekurani Saj. Gjyqi për ish funksionarët e lartë të Partisë së Punës e dënoi me 9 vite burg për dhunim të të drejtave njerëzore. Në vitin 97, çështja e tij u pushua dhe Ramiz Alia e fitoi sërish lirinë. Më 12 shtator 92 ndaj Ramiz Alis merret masa e arrestit në shtëpi. Akuza ishte shpërdorim detyre. Së bashku me të u arrestua edhe ish-kryeministri Adil Çarçani. Avokati i tij ishte Kleanthi Koçi, ndërsa prokurori i çështjes Arben Qeleshi hetues Maringlen Rapi. Më 19 gusht arrestohet në shtëpinë e tij me urdhër të prokurorisë. Tre police shoqërojnë për në burgun 313 në Tiranë. Protesta e tij në ato momente ishte se një kryetar shteti nuk mund të arrestohej nga tre policë të thjesht, pa avokat dhe pa prokuror. Alia u dënua me 9 vite burg në 21 maj 94, në ditën e Kurban Bajramit. Një koincidencë që vet Alia e vëre te kujtimet e tij. 10 anëtarë të byros u dënuan gjatë krishtlindjeve të vitit 93, ndërsa Fatos Nano në ditën e Pashkëve. Historia Ramiz Alin dhe Fatos Nanon nuk do t'i takonte vetëm në debatet mes udhëheqjes dhe intelektualëve në vitin 91. Gjatë vuajtjes së dënimit Alia dhe Nano do t'i ndanin vetëm një mur dy qelitë tyre në burgun e Bonçës në Tepelen deri në vitin 97. Është politikan që pas viteve 90 është sulmuar nga të dyja kampet. Komunistët e akuzuan për tradhti, sepse nuk mbrojti sistemin dhe nuk u tregua jashtë me studentët e dhjetorit. Demokratët e akuzuan se u tregua jashtë në ngjarjet e vitit 91. Ishte ndër të paktët byroist dhe politikanit diktaturës që mbajti marrëdhënie të përhershme me gazetarët nga MNZ të vendit, dhe jo vetëm me gazetarët në Tiranë, por bashkëpunoi dhe me shumë media në Prishtinë. Ramiz Alia ishte ndër të paktët anëtarë të byros komuniste që fjalimet i shkruan të vetë në letra të vogla formati, pa ndihmën e këshilltarëve. Ishte ndër të rallët drejtues shteti në byron komuniste që kishte kapacitete intelektuale të admirueshme. Nga origjina familjare është i besimit musliman, por në vitin 60 ishte pjesë e sistemit që ndërmori heqjen e besimit fetar, ndërsa i njëti person në vitet 90 hodhi hapin e parë për lejimin e besimit fetar në vend. Ramiz Alia njihet gjatë studimeve në Moskë me gruan e tij të ardhshme, Semiramis Xhuvani. Semiramizi, megjithse gruaja e një prej njerëzve me më shumë pushtet, nuk pati ndonjë ndikim apo ndërhyrje në jetën politike, siç ndodhi me shumë bashkëshortë të udhëheqësve të bllokut. Semiramiz Alia, bashkëshortja e Ramiz Alis, vdiq në vitin 85 nga një sëmundje e rëndë, cilësohej si një nga gratë më të kulturuara të bllokut. Ishte vajza e studiuesit të njohur Aleksandër Xhuvani dhe lindi në Elbasan në vitin 1925. Ramiz Alia ishte edhe ndër të paktët njerëz që në moshën 80 vjeçare mësoi kompjuterin dhe përdorte në mënyrë të shkëlqyer internetin dhe emailin. Ramiz Alia kishte edhe një nga bibliotekat më të pasura në vend. Ramiz Alia kishte një adhurim të veçantë për Ismail Kadaren dhe veprat e tij. Megjithse gjatë ndarjes së sistemeve Kadare dhe Alia patën jo pak herë debate në publik për çështje të ndryshme. Mërit nuk ndikuan në shijet artistike të Alis. Si nxënës hynte tek ata që vlerësohen shkëlqyeshëm. Lëndët e preferuara për të ishin matematika, fizika dhe kimia, ndërkohë që në rini ndërronte të bëhej inxhinier, një dëshirë që nuk ju realizua. Pasi studimet e larta i përfundoi për filozofi politike në Moskë. Antari i rinisë së Partisë Komuniste u bë në dhjetor të vitit 41, pak kohë pasi ishte themeluar Partia Komuniste. Ishte sekretari i organizatës së rinisë komuniste në vitin 42, në klasën e gjimnazit të Tiranës. Në qershor të vitit 41, Ramiz Alia ka qenë dëshmitari i demonstratës së parë ku merrte pjesë Enver Hoxha në sheshin Skënderbej në Tiranë. Ky ka qenë kontakti i parë viziv mes tij dhe Hoxhës. Në muajin gusht të vitit 42 arrestohet nga italianët për aktivitetin e tij në organizatën e rinisë komuniste në gjimnazin ku studionte. Pasi mbahet disa ditë në Questur, lirohet. Aktivitetin si antar i Partisë Komuniste e ka nisur në moshën 17 vjeçare, së bashku me Manush Alimanin, ndërsa ndër njerëzit e parë drejtues të Partisë Komuniste ka pasur kontakte me Nako Spiron. Ramiz Alia bën pjesë te komunistët e parë shqiptar që ishin nga Veriu, por së bashku me të ishin edhe Ali Kelmendi, Shtjefën Ingrizi, Ndoc Deda, Zef Mala, Gjinmarku, Ramadan Qitaku, Haxhi Leshi, Nexhmie Xhuglini, Vojo Kushi. Gjatë luftës antifashist nacional çlirimtare, detyra më e lartë që pati ishte ajo e sekretarit të Komitetit Qendror të Bashkimit Rinor Antifashist Shqiptar. Aktiviteti i tij kryesor ka qenë me rinin. Si partizan ka luftuar në jug të Shqipërisë në Berat, Skrapar, më pas në verilindje të vendit, ndërsa
më vonë, brigada e tij luftoi në Kosovë, por edhe në Jugosllavi në qytetet e Sandžakut, Jecinj e Novi Pazar, Višegrad. Për humbjen e Kosovës në 45-ën, Alija ka dhënë versionin e tij, ku deklaronte se nuk mund të bëhej luftë me serbët, pasi dhe ata luftonin fashizmin. Nuk mund të ndryshoheshin kufit, pasi nuk do t'i njihte askush, dhe Shqipëria në luftë u rendit fituese dhe s'mund të niste një luftë ballkanike. Në fakt asnjëherë gjatë luftës nuk është diskutuar për Kosovën. Pasi përfundoi studimet në Moskë, Alija mori një sër detyrash në organizatat e rinisë komuniste. Kryesisht u angazhua në sektorët e kulturës, arteve dhe më pas atë të ideologjisë që përgatiste brezat e rinj. Për 3 vite, nga 1955 deri në 58-ën, Alija ka mbajtur detyrën e ministrit të arsimit. Kjo është detyra më e lartë në ekzekutiv që mori që pas mbarimit të luftës. Ishte një nga kuadrot që shihej me sy të mirë edhe për shkak të arsimimit të tij në Rusi. Gjatë karrierës së tij politike, Alija është shquar për veprime të moderuara brenda linjës së partisë. Kjo ka qenë që në ambientet e ngushta të kupolës së drejtuesve komunistë. Ramiz Alija njihej me epitetin liberali. Si drejtues i shtypit dhe propagandës, ishte një nga antarët e byros në fushatën për heqjen e fes. Ndikimi i revolucionit kulturor kinez dhe emancipimi i shoqërisë ishin themelet e kësaj fushate në vitet 60-70, megjithse vetë Alija më vonë do ta cilësonte një hap të nxituar. Ramiz Alija ka qenë një nga katër antarët e delegacionit shqiptar në mbledhjen e 80 partive komuniste në Moskë, ku Shqipëria u nda nga kampi rus. Alija ka përkthyer bisedën me Senver Hoxhës dhe Hrushovit, ku u vulos largimi i Shqipërisë. Një nga momentet më të vështira në karrierën e tij ka qenë prishja e marrëdhënieve me Rusinë. Alija kishte mbaruar studimet në Moskë dhe gjithë kuadrot që vinin andej shiheshin me tjetër sy. Madje flitet se rusët i kanë propozuar dhe vendin e Enverit nëse Shqipëria mbetej pjesë e kampit. Në vitet 70 deri në vdekjen e Enver Hoxhës ishte njeriu i tij më i besuar. Ishte ndër të vetmit që mund të shprehte një mendim ndryshe në takimet me të dhe të orientonte qëndrimet politike. Gjithashtu ishte i vetmi që respektohej nga gjithë familja Hoxha. Në listën e liberalëve që u dënuan në vitin 74, ka qenë dhe emri Ramiz Alis, bashkë me Todi Lubonjën dhe Fadil Paçramin. Në plenumin e Komitetit Qendror, Mehmet Shehu e ka akuzuar ashpër për liberalizëm, por Enver Hoxha e shpëtoi Ramizin vetëm me një vërejtje. Marrëdhëniet e tij me kryeministrin Mehmet Shehu cilësohen si më të ashprat mes dy përfaqësuesve të bllokut. Në letrën që ka lënë Shehu para vdekjes, një pjesë e akuzave i drejtohen edhe Ramiz Alis. Megjithatë, Alija nuk e ka sulmuar kur figurën e Shehut. As kundërshtarët politik nuk e kanë sulmuar aq ashpër Ramiz Alin, sa ish kryeministri Mehmet Shehu. Në letrën që i dërgonte Enver Hoxhës, Shehu e cilësonte Ramizin si jagoja i Shqipërisë, ndërkohë që për të tjerë ai është edhe Gorbaçovi i Shqipërisë. Ramiz Alija është i pari antar i byros politike që ka folur dhe ka dhënë dëshmi për vdekjen e Mehmet Shehut. Në të gjithë intervistat ka deklaruar se Mehmeti ishte njëri shumë krenar dhe vrau veten, nuk mund t'i duronte kritikat. Mbledhjen e parë të byros politike Ramiz Alija e ka drejtuar më 13 prill të vitit 85, vetëm 2 ditë pas njoftimit zyrtar të vdekjes e Enver Hoxhës. Ndërkohë prej vitesh ai ishte etiketuar si pasuesi i tij, ndaj marrja e kësaj detyre nuk u shoqërua me debate. Edhe pse kryetari i byros në dy mbledhjet të këtij institucioni, karriga ku qëndronte ulur Enver Hoxha nuk është zënë nga askush. Ramiz Alija i drejtonte mbledhjet nga vendi ku qëndronte gjithmonë kur ishte gjallë Enver Hoxha. Është funksionari i parë i sistemit komunist që zhvilloi takime me përfaqësues të vendeve perëndimore pas 40 vitesh izolim. Me kryeministrin e Maltës në 83-shin dhe me kryeministrin e Landit të Bavarisë në 84-ën dhe lejoi lidhjen e marrëdhënieve me Gjermaninë në 88-ën. Vetëm një vit para se në Shqipëri të organizoheshin protestat e para në plenumin e 8 të Komitetit Qendror të Partisë së Punës, në vitin 89, Ramiz Alija deklaron se nuk do të ketë hapje të vendit dhe komunistët nuk do të lëvizin asnjë pikë nga via e partisë. Ramiz Alija është i pari kryetar shteti që pas 45 vitesh vizitoi Amerikën. Më 89-ën bëri vizitën historike në asamblenë e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Më shumë domethënës se sa fjalimi që mbajti atje, ishte fakti që një komunist vizitonte qendrën e kapitalizmit. Kur Ramiz Alija fliste në 28 shtator të vitit 90 në asamblenë e OKB-s përpara ndërtesës, ishin grumbulluar me qindra shqiptar të Amerikës që protestonin kundër Alis, si pasuesi i diktatorit Enver Hoxha, ndërsa në lokalin e amerikano-shqiptarit Anthony Athens, mbështetësit e Alis dhe kundërshtuesit e tij u përleshën.
disfatën më të rëndë të jetës së tij. Ramiz Alia cilson firmosjen e dekretit të pluralizmit. Një intervistë që ka dhënë thotë se nuk ishte një kënaqësi, sepse ajo ishte një disfatë për ne. Nëse do të thosha në jetën time çfarë shënon ajo, ajo shënon një disfatë. Unë kam luftuar për socializmin, kam luftuar për një shoqëri pa klasa, për një shoqëri komuniste. Ishte një dështim. Vlerësimi i Alis për Enver Hoxhën gjatë viteve të fundit nuk ndryshon nga ai viteve 80. Duan apo s'duan simpatizantët ose kundërshtarët e tij. Enver Hoxha për afro 5 dekada ishte në krye të shtetit shqiptar. Ka pasur edhe gabime e veprime të padrejta, për të cilat mban përgjegjësi Enveri, si dhe gjithë udhëheqja e partisë. Por është fakt që në udhëheqjen e Hoxhës, vendi hodhi hapa të rëndësishëm përpara në zhvillimin ekonomik, arsimor dhe kulturor. Nuk u bë sepse nuk deshi të bëhej. Zoti fuqiplot i Shqipërisë mund të kishte vënë në lëvizje mekanizmin represiv të shtetit, siç dhe ja kërkuan, por nuk e bëri. Kontradiktat e ashpra, mërit, armiqësit, urrejtjet që helmonin shoqërinë shqiptare të viteve 90, u mundua t'i zbuz duke i dëgjuar e duke u munduar t'i kuptoj të gjithë në fund, duke i hapur rrugë pikërisht të rinisë, me të cilën e kishte lidhur një jetë e tërë. Përfaqësuesi një sistemi të mbyllur monist, i kuptoi aspiratat e të rinjve për një Shqipëri të hapur europiane, i toleroi dhe më në fund i lejoi ato, duke u bërë edhe presidenti i parë i pluralizmit shqiptar. Kështu deklaroi Pëllum Xhufi gjatë homazheve për varrimin e Ramiz Alis. Ja çfarë kanë thënë për të gjatë homazheve. Ilir Meta: "Mendoj se nderimin më të mirë për çdo figurë bën historia. Dua ta vlerësoj si një figurë të shquar të luftës antifashiste dhe për përpjekjet e tij për ta kuptuar me aq sa mundej pluralizmin." Alia është i pari personalitet që ka dhënë dorëheqjen pasi humbi zgjedhjet në vitin 92. Për vlerësimin e tij do të duhen disa dekada. Fatos Nano: "Vlerësoj kontributin e tij për luftën antifashiste. Ky homazh është në respekt të një epoke historike e cila ka edhe protagonistët e saj. Shpreh respekt për kontributin e tij në luftën nacional shërimtare dhe në rindërtimin e vendit pas saj. Shpreh respekt për kontributin e tij në etapa të ndryshme deri në institucionalizimin e shtetit pluralist." Servet Pëllumbi: "Presidenti i parë i periudhës demokratike dhe i fundit i periudhës komuniste. Vet kjo flet për karakterin kontradiktor të vet figurës Ramiz Alis. Megjithatë meriton respektin si njeriu që mbyll jetën. Pesë misteret që mori me vete Ramiz Alia, ashtu si Enver Hoxha. Dhe Ramiz Alia është një nga figurat që merr shumë mistere në varr. Aktiviteti i tij gjatë komunizmit ka shumë situata të pasqaruara, sa vetëm ai mund të jepte një përgjigje. Po publikojmë 5 misteret që udhëheqësi i fundit komunist dhe presidenti i parë i demokracisë mori me vete në varr. Roli i Alis në luftën e dytë botërore, e vërteta e masakrës së Tivarit. Ramiz Alia u fut në luftë si shumë të rinj, të cilët nuk ishin dakord me pushtimin nazifashist gjatë luftës së dytë botërore. Ai arriti të bëhej deri në komisar i një divizioni, cili luftoi deri në Beograd. Pak muaj më parë Alia u akuzua nga majoranca e djathtë se ka gisht në masakrën e Tivarit për humbjen e jetëve të mbi 1000 kosovarëve. Në fakt e vërteta e kësaj masakre është e dokumentuar dhe zhurma për rolin e Ramiz Alis më shumë ishte politike. Enver Hoxha pas prishjes së marrëdhënieve me Titon për këtë masakër deklaroi se ka pasur rreth 1000 të vrarë, ndërkohë ka pasur një moment që lideri komunist mendoi seriozisht që të çonte në gjyqet ndërkombëtare fajtorët, por më pas u tërhoq nga kjo ide, duke parë që Rusia nuk i dha mbështetje. Ish presidenti Ramiz Alia reagoi vetë për akuzat e kryeministrit Berisha në drejtim të tij, të lidhura me masakrën e Tivarit, të ndodhur në mars të vitit 45, kur UDB-ja Jugosllave sipas udhëzimeve të qeverisë së saj në Beograd ekzekutoi rreth 1000 kosovar të fajshëm. Un kam një të keqe të madhe që nuk e dëgjoj Berishën. Tivari është në Maltëzi dhe kur ka ndodhur ngjarja, ne kemi qenë në Bosnjë. Është një ngjarje e rëndë për kosovarët dhe le të përgjigjen vetë ata ose më mirë serbët që e organizuan. Berishën çdo gjë e shqetëson. Ashtu është formuar ai. Kur ka hallë dhe probleme, do të krijojë gjullurdi. Të kapë diku të krijojë një problem, u shpreh ish presidenti Alia disa muaj më parë. Roli i Ramiz Alis në eliminimin e shumë prej figurave të nomenklaturës komuniste. Natyrisht kur ishin në jetë emrat e Beqir Ballukut, Hysni Kapos, Kadrias Biut apo Mehmet Sheut, nuk mund të mendohej apo të merrej me mend në opinionin publik dhe jo vetëm se trashëgimtari i pushtetit të Enver Hoxhës mund të ishte Ramiz Alia. Ndërkohë që dënimi i Kadrias Biut mbetet misterioz, ka shumë hipoteza lidhur me dënimin e tij. Ato që më shumë duket se kanë zënë vend janë hipotezat e frikës së Hoxhës për marrjen e pushtetit nga një njeri i cili dilte nga sfera e influencës së tij. Mendohet se Hoxha sipas ardhës së tij kishte parashikuar Hysni Kapon, por vdekja e tij në vitin 79 prish planet dhe në sken del ideja e Ramiz Alis. Për të trashëguar pushtetin tek Ramiz Alia, sigurisht duhej të largoheshin njerëzit më të fortë, siç ishin Mehmet Shehu dhe Kadrias Biu. Po ashtu misterioze ngelet dhe vdekja e Hysni Kapos në Francë. Shumë herë është thënë se për shëndetin e tij është kujdesur Ramiz Alia.
Shqipëria, i cili mendohej se do t'ishte pasues i Hoxhës vetë në rast se nuk do t'jeton dhe Hysni Kapo. Vrasja e Mehmet Shehut nuk lidhet direkt me ndonjë akuzë për Amizalin, por fakti që Shehu ishte njeriu më i fort pas Hoxhës, lind dyshime të forta se djenia e Alis ka qenë madhe për atë çka po ndodhte në blok në atë kohë. Alia në gjithë deklaratat e tij, por edhe në librin me kujtime, e deklaron si një vetvrasje atë të Shehut dhe në një farë mënyre e denigron si veprim. Si arriti Ramizalia të bëhej pasues i Enver Hoxhës? Zgjedhja formale e Ramizalis pas vdekjes së Enver Hoxhës u bë më 13 prill 85, domethënë vetëm 2 ditë pas vdekjes së diktatorit. Në mbrëmje të kësaj date, kanali shtetror italian Rai Uno, në edicionin e lajmeve të orës 20, përdori një fjali surprizë e cila nuk u dha në edicionet e tjera të lajmeve. Ndër të tjera Rai emëtoi këtë lajm: "Sot në vend të Enver Hoxhës u zgjodh në postin e sekretarit të parë të Partisë së Punës së Shqipërisë, i shefi i policisë sekrete të Enver Hoxhës, Ramiz Alia." Në fakt, Rai sa kishte prekur një të fshehtë të madhe që funksiononte brenda piramidës partiako-shtetërore komuniste. Sipas informacioneve, në Shqipëri qysh prej vitit 48 funksiononte edhe një polici e fshehtë sekrete Enver Hoxhës, e cila ishte një strukturë veçantë nga Ministria e Punëve të Brendshme dhe nga halka e saj sigurimi i shtetit dhe ishte tërësisht e panjohur. Në këtë strukturë kanë bërë pjesë njerëz që nuk e kishin vlerën nga funksioni legal i tyre, por nga pesha që kishin në këtë rjet. Në këtë lloj policie kanë bërë pjesë njerëz të niveleve të ndryshme, të cilët kurdoherë kanë qenë të gjithë pushtetshëm dhe të pacënueshëm. Rrjeti informativ i organizuar dhe i drejtuar nga Ramiz Alia kishte si bashkëdrejtues bashkëshorten e Hoxhës Nexhmien. Pikërisht kjo është pika e bashkëpunimit të Ramiz Alis me Nexhmie Hoxhën. Ky bashkëpunim ka qenë i gjatë dhe i përjetshëm, por në raste të caktuara, në mënyrë folklorizante, janë hapur fjalë për gjoja ekzistencën e ndonjë konflikti midis tyre. Pse Shqipëria ishte e fundit që u shkëput nga komunizmi, si i kontrollonte Alia grupet kundërshtare? Vendi ynë ishte i fundit që u shkëput nga komunizmi. Ndryshe nga Rumania apo vendet e tjera të lindjes, Shqipërisë u desh të kalonte në fillim të viteve 90 për të bërë kapërcimin. Alia e kuptoi që sistemi që po drejtonte ishte në agoni dhe për këtë duhej lejuar krijimi i partive të reja. Nusja e djalit e Enver Hoxhës dhe një nga kundërshtaret e forta të Ramiz Alis, Liliana Hoxha, thot kështu për ndryshimet politike në Shqipëri: "Ramiz Alia ishte ai që hapi dyert e ambasadave që të ikin njerëzit në eksod, dhe kur i shikon që ikin gjithë këta binë nash që të dhimbseshin që iknin në atë mënyrë, Ramiz Alia i quan ata armiq të popullit. Ai hap kufit dhe vret njerëzit pabesisht, pra bën gjenocid. Ramiz Alia është ai që solli pluralizmin dhe mirë bëri që e bëri këtë, por nuk e bëri në atë logjikën që tham, por ndryshe, duke e bërë në një farë mënyrë mbrapsht, e bëri duke i ngritur kultin e Enver Hoxhës, kur ai duhet ta zgjesonte dashurinë e njerëzve për Enverin. Kjo është gjëja më traumatike që ka bërë ai, pasi ka vrarë ndjenjën shqiptare. Për këtë i kam thënë edhe në Xhmie Hoxhës dhe më është përgjigjur se nuk ishte se ç'mduhej të merresha me këtë punë", thot Liliana Hoxha në një dalje publike të disa viteve më parë. Në shumë aspekte Alia ishte një imbjetuar politik. Ai kishte arritur të mbetet një figurë e rëndësishme politike nëpër disa kriza politike. Edhe pse ai kishte disa shqetësime të vërteta për stabilitetin dhe vazhdimsinë, ai nuk ishte i papërkulur. Ai ndryshoi në përgjigje të rrethanave dhe kërkesave të vendosur nga reformatorët. Megjithatë, me Shqipërinë në grahmat e një krize të rëndë ekonomike, Alia kishte për të përballur me sfidat me të cilat ai nuk mund të kapërcej. Pas rënjes së qeverisë së koalicionit në dhjetor 92 dhe ku Partia Demokratike mori fitore dërmuese në zgjedhjet e përgjithshme të pranverës 92, ai dha dorëheqjen si president më 3 prill 92. Më 9 prill Kuvendi Popullor zgjodhi kreun e PDSH-s, Sali Berisha si kreu i ri i Shqipërisë. Më 21 maj 94 zyrtarët e lartë të regjimit komunist përfshirë dhe Ramiz Alin shkuan në gjyq. Alia u akuzua për shpërdorim të pushtetit dhe shpërdorim të fondeve shtetërore. Po ashtu Adil Çerçani, ish kryeministër, Manush Meftiu, zëvendës i tij, dhe Rita Marko, ish zëvendës president. A i vendosi vërtet Ramiz Alia Berishën dhe Nanon në krye të PD-s dhe PS-s? Jo rrallë në media është shkruar se Sali Berishën dhe Fatos Nanon i ka dirigjuar Ramiz Alia për të marrë drejtimin e dy partive kryesore në vend. Duke parë të kaluarën e tyre që lidhej me Partinë e Punës, nuk ka asgjë për të mos u besuar. Në fakt Ramiz Alia asnjëherë nuk është shprehur për këtë ngjarje në mënyrë të drejtpërdrejtë, ku e ka dhënë versionin e tij në mënyrë të përcipt, por pa thënë se si doli Berisha dhe Nano në krye të dy partive. Roli i vërtet tashmë që Alia nuk jeton, do të dalë nga kujtimet e dy protagonistëve Nano dhe Berisha, por dhe të personazheve të tjerë, të cilët kanë qenë në dieni të zhvillimeve të asaj periudhe, ose do të mbes gjithmonë një mister i madh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.